Ishte vetëm një moment, ndoshta tani. Dhe di fare mirë që kordoni policisë ka hapur radhët për të krijuar një skenë të tillë. Siç e shikoni, rrin duar kryq, sepse ka një skenar për të nxitur dhe stimuluar dhunën. Ka nisur para 4 ditësh me deklaratat e papërgjeshme të policisë, ka vazhduar gjithë mbrëmjet e djeshme, ditën e sotme gjatë kohës që kanë qarkulluar protestuesit dhe tani ndërkohë që protesta filloi plotësisht në mënyrë paqësore dhe s'ka asgjë me efektivët, se efektivët kanë marrë lule nga ne në fillim të protestës. Ndërkohë me presionin më të vogël turmës, që natyrisht është e irrituar, se janë banorët e UNAV-s, ka shkuar ky prishi shtëpit për 18 milion euro, pa pritur shohim që hapet kordoni policor. Kjo do të thotë që ka një plan për të nxitur dhunën. Ka një plan për të nxitur dhunën që të drejtoj gishtin e akuzës opozitës, dhe kjo është e papranueshme.